Lavdë falëndrimi i takon Allahut fuqiplot, të cilën e besojmë se Zoti vetëm që meriton të adhurohet. Salavatet dhe selamet i dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, mësuesit të njerëzimit, mëshirës së gjithësisë, familjes, shokëve dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin rrugën e tij me plot sinqeritet deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allah na këshillon Kur'an me fjalën e tij, o ju besimtarë, keni frikë dhe respekt për Zotin, ashtu si i takon atij, dhe asesi mos vdesni vetë me iman. Të dashur vëllezër, duke pas parasysh se çdo fund vit neve zakonisht e përsërisim një prej meseleve të çështjeve të besimit më të fuqishme, ajo është besimi në pejgambert Allahu xhelaluhu dhe në njohshmërinë e Zotit, që s'ka zot tjetër pas Allahut që meriton të adhurohet. S'ka. Dhe Allahu xhelaluhu nuk ka prind, as nuk ka fëmijë. Por nga një kënd tjetër do të kisha folë sot për prejardhjen e Isës alayhis salam, prejardhjen e këtij pejgamberi të madh Allahu xhelaluhu, të cilin me fanatizëm e mbrojmë, të cilin me fanatizëm e respektojmë, të cilin e konsiderojmë si pjesë të imanit dhe prej dashurisë së Allahut, dashuria ndaj tij dhe dashuria ndaj nënës së tij. Respekti ndaj tij, ndaj nënës dhe familjes së tij. Të nderuar vëllezër, Allahu xhelaluhu në një ajet kuranor ka thënë: ne kemi ndëru Ademin dhe Nuhin. E kemi ndëru edhe familjen e Ibrahimit dhe të Imranit. Katër veti ka përmen. Ka përmen Ademin që ka kriju Allahu me dorën e vetë, apo me dorët e tija. Ka përmen Nuhin a.s. që ka ndëru duke e shpëtu ma anije. Pastaj familjen e Ibrahimit a.s. është për qëllim prej kohës Ibrahimit alayhi salam deri te koha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me ardhen e pejgamberit fundit që loza e profecisë ka vazhduar bab mas babe, e vlad mas e vladi deri te Abdullahi e deri te lindja pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ky ka qenë nderim që Allah ja ka bën familjes së Ibrahimit. E ka nderuar dhe familjen e Imranit. Imrani kush është? Në historinë, në librat e sharia, në librat e islamit, përmenën dy Imrana. Imrani i parë është baba i Musës. Baba i Musës edhe i Harunit e ka pasur Imran emrin. Ai ka jetu në Egjipt, ka lind atje, e dini se qysh kanë shku hebrenjet për Jakubit a.s. apo Jakubi me djemë të vetë, për mes Jusufit kanë shku, kanë bëven në Egjipt. Ati e ka lind Imrani e i ka lind prej ti Musa dhe Haruni. Haruni ka qenë më i vjetër se Musa a.s. një vjetë. Kjo është Imrani parë. Imrani dytë është gjyshi i Isës a.s. Gjyshi të vanë nga baba i nanës, nga ona e nanës. Mes Imranit parë dhe dytit, ulemat në përlibra kanë përmenë 1800 vjetë. Hapsir, larkësi, kohore 1800 vjetë. Që për Imrani dytë, ka në disa transmitime që e ka pas një djalë me emnin Harun. Sikur se vllai Musës a.s. për arsyeset partë të tyne kanë pas Imrani, Harune, Musë, emnat e këtej kanë të rëshygu emnat e të parëve të vetë. Dole më kanë thonë jo, s'ka pas djalë, por e ka pas një, ka pas dy vajza, të cilat kanë qenë shumë të devatshme. Njona prej këtyne vajzave është nona Merjemës. Edhe në tjetra është gruaja Zekerias. Shalla pa e kuptojmë sa më saktë. Domthonë e ka martuar nonën e Merjemës për burr, një burr caktuar, një besimtar devatshëm, i cili ka qenë te Bani Israilit, të jahudit, prej njerëzve më të devotshëm musliman, të ndërum vllazën, musliman kanë qenë që i kanë besu Musës a.s. dhe të vratit, të nënshtruan ndaj Allahut pa i bën shet Zotit. Ummetet e kalume, që u kanë nënshtru pejgamberve të vetë, i kanë respektu pejgamberët e vetë, ata kanë qenë besimtarë. Bashorët e këti, kanë betë shtatë zonë,
Por ky para se me i lind fëmia ka vdek. Bakgjyshi, dhe më thoni, Isës a.s. Ose masakti Mërjemës. Edhe thët nona vet, o Allah, atere kanë pas lejume dhe kanë pas që nëse lind një fëmi mashkull, mi a dhonë vakëf, mi a falë Gjamis Aksa, Gjamis Shajt, e cila për çka mi a falë me shërby Gjamis. Kanë prit me padurim lindjen e këti fëmije. Po kur ka lind, ka lind vajzë. Dhe o këndosh mu thy kret regullat e venit që kanë vendosë ata djetarët asaj kohë të ati veni. Mi thy kret regullat me pranu një vajzë, një femën shërbëtore të haremit. Të venit shajt në Gjamin Aksa. Arovat përmendi, kjo Imrani që gëj, është për i bive të Sulejmanit a.s. Sulejmani biri Davudit. Kjo lozë këtyne e Isës a.s. kalon në përçtabura Davudin e Sulejmanin. Pastaj ka anë e anonës të Imrani. Mlidhen ulemaja aso e kohë, bashkë me këta ulema ka qenë edhe Zekeria a.s. Zekeria pejgamber. Edhe bëjmë një mlidhen i të bëjmë, qësh mi abo me selen, kjo e ka full, e ka premtu, me elon, fmin për i ka dal vajzë. Kale që është Allahu. Ata vendosin që me pranu jashtë regulloreve. Edhe nona vetë për shkak të respektit e të gëzimit që për e pranojnë me i bo Izmet Gjamis, janë gjëtë emnin Mërjem. Mërjem. E cila në Shqipë do më thonë nëse përkëthejmë për gjusë së tyne, i bjen adhuruese. Por, adhuruse e madhe, dhe më thonë, që shumë i ban i badet Allahit. Kush tash mu përkujdes për tërpë, se përdu të mu përkujdes dikush për ta. Bumbam, bumbam, thot Zekeria a.s. Unë e këta kam vajzë, na që të në bajanakit. Ulemaja janë diskutabil mes kësaj se Mërjemja me Jahjen, a jenë djaltezës a ka Mërjemja Jahjen, a Isa a ka Jahjen djaltezës, një gjënatë më poshtë. Nëse themi Isa, atër Zekeria ka pas motër të gruës. Nëse ka, i themi që jo, Mërjemja është me Jahjen të zakë, shtu po thamë, atër i bjerë që vajzë të bajanakit Zekeria ka pasë. Si dhe që tjetë, ulemaja jahudive, thëjnë jo, nuk talam të më përgjithsi pa qitë shartë. Qesin shartë, Allah ka përmenë shortin e të në Kur'an, ka disa mesele ma gjata, së përdu me hynë të shortit e, por a i lapsë thëtë që kanë shkru të vratin ata, djetarin konë që kanë shkru të vratin, cëllë i lapsë që ndranë mi ujë, dhe kanë thonë cëllë e cë të kundërtën e ujit, ujë përshkën të poshë, lapsi përpjet me ecë, thët që ati i takon përgjithsia me e majtë në bikqyrje. Edhe Allahu Gjeleshanu e ebë Zekerias a.s. E mërë si bebë, e qënë të bashortja vetë edhe pse s'ka pasa e fmi Allahu Gjeleshanu dënë që me i dhonë qumë është prej gjirit saj. Kur filan edhe bëhët pasaj e zoja vetës që mundët me jetu edhe vetë, e qënë në tempullin e shajt në Gjamin Aksa, edhe aty jetan i qënë ushqimë. Po i qenë ushqim Zekeria a.s. normal ushqimit asoj kohë, ushqimit fukarallëkit. Po shëhë aty pëmë përime që s'janë të zemanit kohës vetë, jo si sëtë që me friza, me senet, sëtë i gjash, gjitha senet edhe kurse kanë kohën e vetë. Po i thëtë ja Mërjem, oj Mërjeme, ka pëtë vinë për ty këto, midis dimnit pëmë të verës. Ajo po i thëtë këto e më prej Allahut. La ilaha illallah. Zekeria a.s. dhe në të kosë ka pas fëmi. E pa Mërjemën, që Allahu për i qënë, edhe u inspiru. Tha ja Rabbi, ti kërë ja qënë këse vajzët re, molla e darë dhe e rushë kërse kanë kohën, po me bo dua dhe mumë qënë e vladë, ja Rabbi. Transmetimet përmendin, moshën 92 dhe 120 vjetë,
Ka, do mam diskutime, a i ka pas 92 vjet, a 98, a 120. Zekeria a.s. kur Allah i ka fal djal, fmi. Qashtu paka shumë bashortja vet. Shkon inspirohet edhe shkon të mihrabi. Qëti venë qëtu ku falet imami, i thojnë mihrab. Ka qenë tradite dhe popullit tonë që në përhodat e tyne kanë pas mihrab. Në gjurë halasht, një odë. Me mihrab. Pse kanë bo këta? Ulemat kanë thonë është inspirim për me shtu i badetin. Pra ndaj për këshillë që një dhëmë me pas pak ma të veçanë me lonë një sejada aty që mu di që aty bëhat i badet. Ka shku Zekeria te mihrabi vetë, vend i veçantë ku o ditë që o falë, edhe shumë po lutët, shumë po falët. Ja Allah, në sejtë dhe po bëndoa, më falë vlatë. Po vjen me laqja edhe pe përgëzan me një fmi, me një djalë. Edhe emnin thami alon, Jahja. Lem në gjallëhum min kablu se mija, as kush në histori se ka pas emnin për para, Jahja, i parin qaj. Allahu, u gëzu po Zekeria a.s. nga Habia, jemi të folë për familjen e Imranit, këtë kjo njërë gjonë ka qenë familja Imranit dhe vëqëm. Zekeria i habit shumë për dhëtë, ja Allah, jo që s'pë beson, po për vjenë që di që shme lindë fmi kur, wa mraët i akër, plako gruja, s'lindë, Allahu Gjeleshanu po e këshilën, po e udhëzën që për Zotin është diçka e pa shumë thjesht, qasë që imaginohet, a me ndodhë, a mësë me ndodhë, për Allah në s'ka asë gjë që së mund bëhët. Gjithësëse, e lindë pashortja ati këtë. E Jahja a.s. prej vogële ka ditë që ka më bëhë pejgamberë. Qështë ka qeni dëvët që mësa edhe asket nuk ka pranu me fjetë në shpit babës vetë, ka nejtë duke bo i badet 4 aspetime që e ka ndanë natën 3 pjesë. Një pjesë baba, një pjesë nana, një pjesë djali, non stop shpia ty në namaz. Edhe Zekeria sajrë ka dash me majtë dersë për gjenetin ose gjehnamin, ka këqyrë në të bim ashtë Jahja. Nësa Jahja nuk ka folë për gjenet e gjehnamin. Se kërë ka një desin gjenetin gjenamin me ditë të tëra ka qa. Edhe s'ka folë baba i vetë për ato derse. Në qëto rëthana rritë ashe dhe Mërjemja, me qëtë familit dëvëqme, nanën e ka pasë Mërjemja, pastaj Allahu Gjeleshanu i qënë e lajmëran edhe Zekerian a.s. që me qëtë Gjebrailin a.s. me i fry, me urdhën Zotit, me amën të Allahit me i fry në gojë Mërjemës për me mbetë shtatë zonë. Edhe ndodha ajo që ndodha dini se ajo i thot nëse je rabi Allahit, largohu se unë i bëj ibadet Allahu Gjeleshanu, që kajtë thot aj për të cilin ti pëllutësh, pëllutësh ati edhe po kërkan mbrojtje, që më ka që? Edhe mbetë shtatë zane dini, edhe vazhdan jetën ashtu, kur vjen momenti me lindë, Zekeria a.s. e ka ditë ta, kur vjen momenti me lindë, shkon edhe dënë me hupë, me një prua, me një dikun largë, shtetet për një hurme, thot që Allahu Gjeleshanu dhe më rahmetin e vetë me ilshu hurma për aty, edhe thot, ah, si kur të kisha vdek, shumë ma herët se me mdojtë që kjo rast, e ti shharru em një puna jeme, se ku për mu që ka ndru, që ka ulemaja që kanë thonë, ka ndru me vdek e mu harru, a nuk e të ditë që o të ndodhë diçka që kur s'ka mu harru. O t'i ndodhë diqka që kur s'ka mu harru. Ajo e shketa, njeri nuk e di që ka fshifët mas fatkecive. E rëndësishme ti më konë në zotit. Ti më konë, Mërjemja nuk ka bën kur gjëndam, nuk ka bën kur famare. Për çka mu harru puna saj? Pa e ka di që rëthanët cilat o t'u jetu, parimisht s'janë në favor. E deri sa ka lind Isa a.s. edhe ka fol me njerë e ka marë, ndore dhe Allahu ja ka ndalu me fol Mërjemës kur ka shku të paria të ulemaja e bënë Israelve kret e kanë kundrështu e kanë kritiku Zekeria a.s. jo
Edhe ka thonë falni këti, mos më falni mu. Me shaj ka bo. Si ti flasim një fëmije që sa po ka lind. Por të dashë vlezër, Allahu Gjeleshanu u bën mrekulli. Edhe veç rrit drejt, veç pëna drejt. Allahu ka me ta mundësu pi qasti që sa sebep, me dalë sebepi. Edhe ty Allahu me mos me ta marë ftyrën. Edin Jusufi a.s. kër e akuzun për amoralitet, u që vetaj familjarja së gruësë dhe i ta këtyre këmishën. Një këmishë u bo sebep, me dalë pa fajsia Jusufit a.s. Se din ti ka dalin sebepet, Allahu së ta marë ftyrën, se s'ke bo kur gjë për me ta marë ftyrën. Sebep, ku mu bo një fmi cili sa ka le, ku mun me full, ama qa, ajo kone pasër, pra ta kanë thonë djetartë, tu të veç për asoj të keqet që e ke bon, mësë tu të për asoj që se ke bon, a ki me vujt, mun është me vujt, po me rëndësi ki me dalë faqe bardhë. Kur ju drejtun Isës a.s. të dashë vlezër fjallën e partë të cilën e tha këj pejgamber i madhi Allahu Gjeleshenuhu, një prej 5 pejgamberve më të vlefshëm, tha inni Abdullah, unë jam, shqipi bjerë Abdullah, qka i bjerë? Robi Zotit. Nuk tha, unë jam djali Zotit. A morët vesh? Unë jam robi Zotit. Atani el kitaba wa gjaalani i nebija. Ma dha Allahu ka madhon librin, edhe më ka bo pejgamber. Edhe ka vazhdu ka jetu, edhe është rritë për cilën do të flasim besimi muslimanit Kashisës a.s. Allahu Gjeleshanuhu e boni që me jetu dhe me urrit në familjen e Imranit. Bashkë me nanën e vetë me jetu, me Zekerian, me Jahjan, e si edhe që fa ndodhi me ta, edhe si është besimi muslimanit që Allah Ta'ala në dersin e javës arshme do të flasim me lejnë e Zotit të Vujel. Lusë Allah që të nabëj për atyre që i pasojmë pejgamber të Allahut me sinceritet. Për atyre të cilët i dojmë pejgamber të Allahut dhe nuk i autolovitim pozitën të cilën ata meritojnë. Lusë Allahun që të nabëj për atyre që e njësojmë Zotin ashtu si i takon ati. Lusë Allahun që të na uzaj neve, na i falë prindrit, na i uzaj vladet, na i shërojt të sëmurët, na i mëshërojt të vdekurit, ja arhamar rahimin. Allahun a falët, Allahun a uzaj dhe na përmirsoft. Amin, amin, amin. E kulu qavli hadha, wa staghfirullahi li, wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbil alamin.